Mund ta fikni pak mikrofonin? Në Komisionin e Ligjeve u diskutua ndryshimet e radhës në bugjetin e shtetit që shtojnë fondet kryesisht për infrastrukturën. Kryetari i grupit parlamentar të PD, Gazmend Bardhi, replikoi me Ministrin e Financave, Petrit Malaj, duke i kërkuar përgjigje, sepse janë shtuar kostot e tre projekteve infrastrukturore me 260 milion euro, ku vetëm disa muaj më parë, këto segmente kishin një kosto më të ullët. Një projekt që ishte parashikuar me 205 milion euro të shkoj në 298.8 milion euro, apo si që është rasti i bypassit Elbasanit që ishte parashikuar dhe miratuar të kushton të 120 milion euro dhe vetëm 4 muaj pasi ishte caktuar kjo vlera, është rritur në 220 milion euro. Pyetja ime është, çfarë ju nxiti ju që pa u ulur akoma në karrigen e ministrit, pra 3 apo 4 ditë pasi keni hyrë në atë zyrë, të rishikoni me dy fishim, apo më shumë se dy fishim, në disa raste vleran e këtyre projekteve dhe ku bazuat ju për përcaktimin e vlerës re? Rishikimi i vlerave që kemi bërë për projektet kanë qenë vlerat të cilat datonin nga shumë vide më përpara dhe për këtë arsye ishte e nevojshme që të rishikoheshin vlerat me vlerën aktuale, qoftë në aspektin e kostove të ndërtimit, qoftë në aspektin e efekteve të kursit të këmbimit. Përgjigja e Ministrit të Financave nuk e bindi deputetin e PD, i cili akuzoi Malajn si noter të vjedhjeve, sipas tij të zëvendës kryeministres, dhe doli në akuza konkrete ndaj Belinda Ballukut. Kursi këmbimit, zoti ministër, nuk ka shkuar me luhatje dy fishe, pra që ta çojmë nga 120 milion në 240 milion njërin projekt. Sikundër unë nuk bie fare dakord me atë që thot ministri, që mu merr një kërkesë nga Belinda Balluku, edhe unë nuk analizoj asgjë, nuk kam asnjë shpjegim, nuk jam rojtar i financave publike dhe i buxhetit shtetit, po çam vjen, mjafton vi nga Belinda dhe unë e fus në buxhet. Nuk është kështu, i njëjti person, një tunel nga 120 milion brenda 3 muajsh e çoi 190 dhe ne nuk dim ku shkuan 50 milion euro, sepse kosta e tunelit ishte po 120 milion, u ndërtua po për 120 milion. Kreu i grupit të PD tha se pse këto 260 milion euro nuk shkojnë për bujqësinë, pasi sipas tij është një sektor me nevoja të mëdha. A nuk do ishte më mirë që 260 milion euro që i keni dhënë më shumë Belindës për tre rrugë, t'i çonim tek fermerët dhe tek sektori i bujqësisë, i cili mban me bukën e gojës rreth 43% të qytetarëve, për shkak se neve sektorin e bujqësisë e konsiderojmë shumë të rëndësishëm, është kjo dhe arsyeja pse i kemi dhënë një shtesë fondesh me rreth 900 milion lek. Ministrisë Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, nga cilat 500 milion lek shkojnë drejt për drejt si grande tek fermerët për investime që ata mund të kryejnë. Pyetje së Bardhit, sepse qeveria nuk po u kthen parat profesionistëve të lirë që paguan një taks tashmë të shfuqizuar, Malaj u përgjigj se ka vullnet për të rikthyer fondet. Vullneti i qeverisë, duat të theksoj edhe një herë, është që t'i kthej këto fonde mbrapsht duke respektuar të gjithë kuadrin ligjor.